Në pak ditë nga ndeshja miqësore e Shqipërisë me Marokun në stadiumin Loro Boriçi, është në fazat e fundit të përgatitjes për këtë sfidë. Mbrëmjen e sendes përfaqësues të firmës shqiptare që vendosën ndriçimin bashkë me firmën e nën kontraktuar nga UEFA kanë bërritur në Shkodër për të bërë matjet dhe për të parë cilësinë dhe punimet për ndriçimin e stadiumit të ri, të rikonstruktuar thuajse nga fillimi. Ajo çfarë bëhet e ditur është se ndriçimi në stadiumin e Shkodrës është për llogaritur për regjistrimin e cilësisë së lartë High Definition. Përfaqësuesi I firmës së nën kontraktuar nga UEFA ka parë dhe ka matur me imësi çdo pëllëmb brenda dhe jashtë fushës së blerë. Pasi të kryej edhe ky proces atëherë, UEFA do të sjellë një raport përfundimtar dhe do të bëjë ose jo certifikimin e stadiumit për sa I përket edhe ndriçimit. Impianti I ri Loro Boriçi ka 4 shtylla të mëdha ndriçimi me projektor 2000 watt dhe janë të vendosur thuajse në të njëjtin vend ku ka qenë më përpara. Po ashtu edhe mjediset e brendshme dhe pjesët e jashtme janë tërësisht të ndriçuara. Deri tani, firma që ka bërë punimet ka dorëzuar një pjesë të tyre në FSHF dhe tashmë do të bëjë edhe dorëzimin e pjesëve fizike shoqëruar me dokumentacionin përkatës. Sa I përket punimeve dhe lidhjeve elektrike dhe elektronike, kanë përfunduar të gjitha dhe stadiumi Loro Boriçi është gati për të pritur ndeshjen e parë miqësore me 31 gusht mes Shqipërisë e Marokut, sfidë e cila shërben edhe për inaugurimin e impiantit të ri modern. Ajo që mbetet ende një mangësi është pista e tartanit që nuk është vendosur, por që FSHF ka premtuar se do të vendoset shumë shpejt.